vlerësimit administrativ. Subjektit të vlerësimit janë garantuar të gjitha të drejtat e një procesi të rregullt të gjerë. E drejta për të njohur me raportet e vlerësimit, e drejta për të dëgjuar dhe për të përgatitur mbrojtjen dhe shpjegimet përkatëse, si dhe e drejta të paraqes prova, si dhe shpjegime të reja lidhur me rezultatet e hetimit administrativ. Trupa vlerësuese e përbërë nga Luljeta Qoku kryesuese, Ledian Rusa relator dhe Sonila Kadareja antar, pasi u njoh me rrethanat e çështjes bazuar në provat administruara gjatë procesit vlerësimit, si dhe shpjegimet e dhëna nga subjekti gjatë procesit vlerësimit dhe ato në seancën dëgjimore, bazuar në nenin 59, nenin 62 të ligjit 12/2018 ndryshuar, vendosi. Përjashtimin nga detyra të subjektit të vlerësimit Besim Shabani, aktualisht në funksion zëvendës komandanti Gardës së Republikës Shqipërisë, vendimi i argumentuar me shkrim i njoftoi subjektit vlerësimit dhe Gardës së Republikës brenda 15 ditëve pas përfundimit kësaj seance. Ky vendim publikohet në faqen zyrtare të Komisionit të Jashtëm Vlerësimit në përputhje me pikën 8 të nenit 56 të ligjit 12/2018 të ndryshuar. Kundër këtij vendimi, dejohet ankim brenda 45 ditëve nga data e njoftimit në gjykatën administrative të shkallës parë Tiranë. Ky vendim u shpall sot, datë 23 tetor 2020 në Tiranë. Seancën e deklaroj të mbyllur.